Tani un po ta themi gjë që njerëzit e sinqert ta kishin pat madhi Zotë. Falënderojshin, madhëroheshin më shumë. A di çfarë do bëshin ato që s'besojnë? Kur ta shifshin sa i madh është, sa i pasur është, kur i thot diçka e bëu dhe bëhet, ato do të na e kalonin neve marrën xhami. Pse? Se donin të jepte Zotin ai diamant dhe ai lek. Ata se meritojnë ato me pat madhin Zot. Kurse ne që e madhërojmë atë nëpërmjet argumenteve që na ka sjell, po ne do e lavdërojmë më shumë, ne Zot thëshim na jep na i lek. Se si jemi të mirë. Me ju dikush e më thon që sot do vdesësh. Pse është kaq problem? Se Zoti ka bërë dashur jetën, pra që ne ta vlerësojmë atë. Dhe kush është sot duke jetuar në muajin e Ramazanit, ta agjëroj atë. Le ta afrohet me të madhin Zot, se pa shat madhin Allah. Çdo sekond, çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit është i kotë. Nëse ai nuk është në drejtimin e të madhit Zoti, qofshim aty fal. Nuk ka muaj më të madhnushëm që të afron me Zotin, nëse je besimtar dhe besimtare. Nuk po flas për ato që s'e kanë kuptuar. Po flas për ato që i thënë vetes, besoj që ky univers ka një autor. Besoj që asgjë nuk mund ndodhë rastësisht. Besoj fuqishëm që urdhrat e të madhit Zot vetëm të ndriçojnë. Për këto po flas. Pejgamberi a.s. ka thonë buni al-islamu ala khams. Ramazani nuk është urdhër vetëm, është shtylla e islamit. Dhe është ndërtu islami mbi 5 shtylla. As një ndërtes nuk ndërtohet në qëfë se nuk i ven asaj themelet. Dhe që të quash musliman që të kesh kalu klasën e parë, duhet minimumit zbatosh 5 shtyllat fenomenalet, mrekullushme që të lidhin me Zotin, shtyllat islame. Ka thonë është ndërtu islami mbi 5 shtylla, shahadeti madhe pejgamberi pejgamber. Ta falësh namazin, ta japësh zekatin, ta agjërosh muajin e madhnushëm të Ramazanit. Dhe kur ti pet mundësia të shkosh një herë në jetë, minimumi në aq kur ke mundësi ekonomike dhe shëndetësore, pra nuk je i smur. Tani nuk kanë thënë dietarët e Islamit, nuk ka muaj që brenda ti mund të përmbledhen kaq shumë mira sa në Ramazan. Prandaj kush e humb atë, ka humb veten se i madhi Zot nuk ka nevojë. As besimtarët që agjërojnë dhe besimtarët e ndershme nuk kanë nevojë për agjërimin e dikujt. Problemi është, ka aq shumë të mira, sa ti vetëm ti humb që nuk e bën këtë gjë.